Një farë mënyrë ka një farë lloj tendence që ta diferencojnë Turqinë prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Raportet, siç e the edhe ti, janë të shkëlqyeshme, prej nga vjen këtu, sidomos prej mendësisë tonë. Po, unë mendoj që shqiptarët e Kosovës, por edhe shqiptarët e Shqipërisë, fatkeqësisht, edhe pas rënjes së komunizmit në Shqipëri, edhe gjatë viteve 90, apo atëherë ashtu ka qenë koha, nuk ka mund dikush me bërë reforma në sistemin edukativ arsimor në Kosovës në Shqipëri, sepse dihet çu ka qenë gjendja në vitet 90 në Shqipëri dhe Kosova, mos të flasim. Mirë po problemi është që edhe pas viteve 2000, por edhe pas 2008-ës, ne jemi shërbyer me historinë e cila është shkruar nga historiografia komuniste shqiptare, e cila sot e shohim që ka pas mendësi slave. Dhe mendësia slave gjithmonë e ka kundërshtu, do të thëtë, ose e ka sulmu, le të themi, perandorinë Osmane, me të paralelisht edhe fenë islame dhe gjithmonë e ka po si armik të thotë perandorinë Osmane edhe Turqinë. Është e vërtetë që perandoria Osmane edhe Turqia kanë qenë armiq për slavët, po jo domosdoshmërisht për shqiptarët. Po me që ne jemi shërbyer me atë histori e cila është iniciuar nga slavët, atëherë ne patologjikisht kemi arsye me urrej, do të thotë. Por edhe mendoj që është historia falsifikuar dhe unë mendoj që kjo çështje duhet të sqarohet, do të thotë, të sqarojmë një herë mirë raportet e etnisë shqiptare në Ballkan në raport me Perandorinë Osmane, kontributi i tyre dhe roli i tyre në atë Perandori dhe anasjelltas, që pastaj në të ardhmen mos të kemi probleme të tilla ku ndoshta për arsye të ignorancës ne nuk i mirëpresim ndoshta aleatët tanë kryesorë.